Belgjika për dallim prej këtyre kombëtarëve serioze që për të arritur rezultate kulminante gjithmonë ka pas problem si skuadër në fazën defanzive, por edhe mbrojtja nuk e ka pas themi pikën më të fortë. Domethënë janë dy faktorë që penalizojnë lojën defanzive, se ka skuadra për shembull që nuk luajnë mirë në fazën defanzive, por çka që kanë mbrojtjen e fortë që e neutralizojnë atë handicap. Ndërsa te Belgjika kjo për ta marrë finalen duhet të kesh skuadër që mbrohet në mënyrë perfekte. Edhe duhet të kesh mbrojtje që kur nuk don me marr gol, nuk e merr golla. Kto është dallimi? Që bëjmë futbol të bukur, bëjmë futbol të bukur, por këto skuadra unë i quj sukur ka qena e tenisti Anna Kurnikova, beautiful but never win, aja ka qenë shumë e bukur, po kur s'ka fitu turne? Aja ka fitu në isan tjetër? Po, ka fitu për reklama, për e, ja, po kuptan, ka fitu, por turne s'ka fitu.